Edo, haqë kërë në kreve këtë emin, mërë marë i gjepër të bërë, të lutëm. Apo do këna shumë... Gjithojnë. Për mua. Ha, s'di dhe asë qaj të thanë. Ja, di, a mua s'guzar me thanë. Për shkërë të emë. Zeshtë, allë janë bimbor, a vas. Tyre, në kreve këtë... A i ki kamët. A i bëzemë. Shkele. A kesh për ty me mërë diçka tja? Kreve këtë emë, këtë që sa e mirë është? Luaj kësh. Ja do kalamaj tek qi. Do luaj kësh ke pasha zotin. Tash të kur djerë, ki me po ma gjunë gjamperin në ftyrë, kështë të ashtë. Kështë të ashtë, unë e po bëjkëshi po flenjë, kështë të ashtë. Djena dhe ma gjunë në ftyrë. Edona, kujtës mikrofonin, të më keshë, të më daj bimbo. Shku me marit sop çokoladë. Shku. Perda. Aja. Shta pinq ati e të i hongër se ku shirit e ganizjen. Pip. Ja, pip. Këtu kom u kom zbulusja. Hajde, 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 si plak. Hajde, hajde. Bravo, hajde, dhe të unë qështu. Ka këmë rritit gjallë. Mi të sudit. Kure mërë marë nusën. Oj, Ljoke, pa e ndirë, hëtë spusin e Ljoke. Ma të delë pishpisa birë. Sa e mirë, je. Në më gjamë pyrë, farë ndirit Ljoke. Sa mirë pa e si plak. Fardjem. Kërkoha. Merë me qatë njuse. Ja, vëllaj, si u mërmërë, ma boni blak. Ta boni blak njuse, ha? E shka ishë qa ja. Shka ja boni më gjallit blak që ka, që jemi shumë lasdru. Vëllu, shka gëmë. Monik,